Në serin A të këtij sezoni, një nga personazhet absolut ishte Mara Shkumbulla, që në bërë sikurqezi shkëlqeu në sezonin e tij të parë në elitën e futbollit italian, duke tërhequr vëmendjen e klubeve më të mëdha brenda dhe jashtë Italisë. Prekohësh është folur për një largim të Kumbullës nga Verona, ku Lazio dhe Inter vjojnë betejën në distancë. Vetë Kumbulla ka folur pak për të ardhmen e tij, ndërsa së fundi është ndalur duke analizuar vitin e tij të parë në Serie A. Nëse ndalem për një moment dhe mendoj për sezonin që sapo mbyll, më duket një ëndër. Duke nisur nga 25 gushti, dita e debutimit në A, ditë që nuk do ta harroj kurrë, ashtu si pestetorin dhe gëzimin e golit tim të parë. Sfidat me bigët e kampionatit ton, fitore kundër ekipit kampion të Italisë. Kjo është një merit e një grupi fantastik që më bën të ndihem krenar. Shkruan ndër të tjera Kumbulla në faqen e tij zyrtare në Instagram. Sipas mediave italiane, Inter mbetet favorit për të siguruar shërbimet e Kumbullës. Klubi zikaltër prekohësh ka paraqitur një ofertë për 30 milionë euro. Për momentin, mbetet oferta më e mirë për Veronën.